Vjosa Berisha ndëroi jetën sot, më datë 23 qershor në spitalin University College Hospital në Londër, pasi prej më shumë se një viti vuante nga një smundje rëndë. Njoftimin e ka bërë bashkëshorti i saj Fatos Berisha. Vjosa u diagnostikua me kancer në vezore në muajin mars të vitit 2021, por asnjëherë nuk e humbi buzëqeshjen, energjinë e mirë dhe dashurinë për jetën. Ajo foli shpesh publikisht për sëmundjen e saj dhe madje një pjesë të mirë të kohës inkurajoi gratë dhe familjet që përballen me të njëjtën situatë. Artistja shpesh gjente forcën të bënte edhe humor me flokët e saj të prera shkurt për shkak të sëmundjes, kur në fakt ishin mësuar ta shihnin me flokët karrot. Ajo tregoi një forcë shumë të madhe, ajse edhe këtë stil e shndroi në trend dhe këtë e kuptuan më mirë njerëzit që e njihnin nga afër. Njëkohësisht, nuk ndaloi asnjëherë angazhimet për përgatitjen dhe realizimin e festivalit të filmit Prifest, të themeluar nga ajo dhe bashkëshorti i saj Fatos Berisha. Si një shëmbëlltyr e forcës që përballet me vështirësitë dhe dhimbjen e jetës, Vjosa Berisha iku nga kjo botë pa e konsideruar asnjëherë veten paciente, duke lënë pas buzëqeshjen e saj të pastër dhe dëshirën për të bërë gjëra me vlerë.